Mirë mërëma, mirë mërëma miqë, mirë se keni ardhur në Papare Night. Është një krajsi që të takojmë së bashku çdo të shkun në ekranin e televizion kombëtar Vision Plus. Për më shumë të qeshura se, kemi thënë që qeshura në fund fundit është për shëndetin mendor, bën shumë mirë, biles largon në mban largë budallikun e shumë të tjera nga këto. Mos të flasë për shumë, se është një lojë recete të cilin në vite kemi përcjel të kjo. Jemi në një periudhë, do thoshja, mahnitse. Kur, po thuaj se më shumë se gjysma e shtetet e botës i kanë këthyre sytë nga Shqipëria. Është një bum zhvillimi. Dhe, do thoni ju kush është pisa më rëndësishme e zhvillimit ekonomik në Shqipëri. Ka shumë, se Shqipëria në për bume ka kaluar, përja shto që në dështoja i bumi e saj naftës e shpiragut, është kjoj bumi hidrogenit, bumi në kromit e kemi, po bumi turistik është spektakular, është i veçan, kemi ndjerë dhe shijuar në gjithë detaj, se në fund fundit nuk është një produkt që thjesht vetëm vlerëson dhe mburë qeverin, por edhe ne që vërjetojmë. Nuk e kam trajtuar, po kjo verë ishte një verë e jashtë zakonshme. Turistët kanë ardhë nga gjithë bota, po turisti ishim edhe ne shqiptarat. Dhe në këtë magjinë e natyre sonë që është një natyrë perlë, në natyrë në kemi shumë të bukur, kemi malin, kemi lumin, kemi fushën, kemi detin, i kemi të gjitha, po edhe rrugë si kur ka. Dhe vendosa të shkoj një fundjavë, ta quen, po edhe pse ishte dita jinte, të shkoja në Vlorë. Kam një shtëpi dhe unë atje si gjithë të tjerët, normale. Dhe i thash vetes time, o vete, nga do t'i bjemë. Vetja më tha, futja një Elbasani. Unë, ja futa nga Durrësi. Se edhe nuk shkojmë shumë me vetën. Janë këto përplasjet që është ai debati i brëndshëm edhe. Hypa makinës, ora 8 e mëngjesit dhe nisem në Unaz, drejt rrugës së Durrësit. Sa kalojmë kalimin që kryzohet me rrugën e kombinatit, i keni parasysh ato bletët në përkoshere, duke sikur bletët ja hypin njëra tjetrës, edhe ti smerresh për çfarë po zihen, ato mjaltë bëjnë. Ja, ty për para, ashtu shemë, bilet së regjia, po të më ndimojme në një plan të natyres së trafikut në Tiran. Ja, shikojnë i vetë, ja, që, njëshur, po të lutem, Geri, më mba një plan këshu që ta shikoj këshu nga si për që njëshen se, edhe kështu ngopem, eksitojmë, si qëri, eksitojmë dhe, ja, këtu më mbaj, ja, kështu njëshur, makinat, edhe, ku të shkosh, thua ti, vap, ishte që në mëngjes ishte 35 gradë, edhe si që jashtë makinë, nuk lëvizte makina fare nga vëndi, 5 korsi, njëshur me makina, për të gjitha për në Durrës, të gjitha për në detë, asni nuk lëvizte. Nga gjamat shikonim njëri tjetër i shoferët, ku të përshnesim duke bërëm dhe me këshu. A, të shkretët ne, biles në një makinë që kisha në këra, a i kështë edhe një 2-3 fëmi në makinë, një nga ta fëmi të më sa dishti se kujtë ja bëhë në marë djali, por qatë i bëja? Ne se kaluan, 3-4 orë aty, po të rishë trafik. Ore, se asni nuk e mendoj që të rishë trafik. Por njërës jemi, ore, ja të zuri urinimi. Kuta vesh, kuta jam bash? Aty nga ora 4-5 pas dite, po shikoj u hapon shumë dyrë makinash, të gjithë me vrapë, nbi ato bloqet, në astirë. Në ekran televizori, jep të turistët bum në astirë. Ne ishim me të makinove të trafikut atyre. Unë me vrap dojë këtë shkojë në tualet, po nuk mund të shkojë në tualet, pa ullur në tavullin të porosisë në një gjithë. Sa ulla, erdi një djali një djali. Qa të marqa? Pashme një ujë. Qa të marqa? Një ujë, mora, ta, ja, sta një tha. Edhe me vrap shkojë të tualeti. E shtyta dherën, ishte e zënë. Qëndrova, edhe ashtu si që mund të rishë në tualet. Se me zimba se dhe mosha bëndë vetën, ore, se kur do pësojë frenat nuk e qatë. Kush është nga mosha ime këte, e kuptome dhe. E këndrova, në ta momente vjen një djallë dhe i vaqë që ishi lokale dhe, gjagjikoni, mund të bëjmë në një fotot lutem në vim nga Italia. Po më i thash, edhe hodha në fityrat të busheshen standarte që mbajmë në kur dalë fotografi. Një, bëri 3-4 shkrepja i, mirë jemi dhe falim derit. Unë, erdi a i tha, gjagjikoni, kamarjeri, më falë, mos do të shkosh në toalet? Po, i thashon, po që nga njëri si duke po kaluka lene zakonshme aty. Jo, jo, tha, po atë kemi ne, tha, po se e mbaj me qërë se kush nuk hynë e kush nuk delë. Po, si dhe i thashon, dhe që, ama, sa u abdera gjurë, mënda, më shtetë dhe duar të mërë, vinë qërë, vinë qërë. Jam shumë i sigur që nga knajësia që unë, po mbaroja punë, zëri shkonde deri lartë në dajtë.
U ktheva. Hypa në makinë, doni për fatin e mirë, e ente të shtunën në mëngjes, mbrita në Vlorë. E po thash, më në fund varu për repetit Vlora. Vlora jo në qytet i bukur, plot me vreshta dhe uvi. Di me bajza por si flutu, që i rrit në na parti. O rimna moj parti e dashur, prina ane, o mbroje për fitore tona. E më kujtoj kjo kënga me Lihat Dodës. E me lutë rrësh, atër sa e bukur Vlora dhe është, Vlora është me të vërtet një qytet i bukur, e duan dhe të huajt, jo mos ta duam ne. Por nuk futesh e do të bërna në Vlora, aty të kërë rrëthër të dhujmi, në gjishko të makinat, shtrëngoshin makinat, shtrëngoshin, e keni parasysh një ku bëni kapë si nuk dilni. Ku të shkoje, ku të shkoje, më në fund, pas 4 orësh, i takonte diku nga ora 8 e mbrëmës, kur po kërkonte tikte, djeli, unë mbrita aty në radhim. Sa po vesha gati që ti futesh adetit, dhe jo një zë, u goni, o dhe, qabën, miro, miri, thashtë qërë, por që bërësi foka e vrarë, po, po, thashtë të ku ma futin me grushturive. Dhe ku të janë zira i natin e anëzora deti, pasaj u këtheva ty ku të haja në një, sa mora një gjysë pice që të haja, u goni, po brumë raha, fukara, po prandaj e në të shqore, lëre brumë harë sa dhe të pushka ty. O vllai tash ndaj nesër po të falenderoj shumë. Më më hipi truri keq fare. Tash ik të kthem dikin në shtëpi. Sa mora makinën. U gone pra bori tash unë ambive tash unë urdhro. Ure për ty e kam edhe mua me plasi, nuk e shkoj. Ç'a ke tash? Çfarë? Do ikësh në Vlorë, do kthesh. Po i thash, në 12 të natës do mbrish. Më mirë rrotullo këtea dhe na 12 tani su në Vlorë, po do ta kesh rrugën në fjoll. E kështu të dashur miq, ky turizmi ynë, ky bumi turistik se ka plot për të treguar, por do e thoshja është në memorien time një kujtimi bukur të cilin nuk do të harroj dhe kam vendosur në çdo vit sa tjenë pushimet e verës, një muaj po sa tjenë unë do rinë në shtëpi. Do të shijoj turizmin nga balkoni i shtëpisë time dhe në televizor dhe do kënaqem një sosi me digjit se këshu kam edhe shokët, thot ai e janë në Korç, po ti mund të shkosh në Korç për 6 orë sepse e shijon rrugën e shumë tjera, kemi turizm fantastik. Mirë se vini të dashur miq, kudo që ndodheni nga bota, po edhe shqiptar. Në Amerikë, Australië, ku do ne kemi turizëm, shijojni vendin tuaj. Mos së pyesni për orë vonesat, e rëndësishme është të luftojmë trafiku mendor për cilin do flasë edhe pak më vonë. Dhe, për të informuar mbi situatën, se ju e dini që ky popull nuk bën dot pa analistët. Janë ata që analizojnë çdo gjë që ndodh, janë ata që analizojnë çdo gjë që do ndodhi, sepse janë pjesë domosdoshme e jetës së realitetit tonë, por ne kemi një nga analistët më të shquar, a ishte Zoti Lapa, dhe unë e kam kënaqësi ta ftoj gjithmonë në Papare Night këtu në studion time. Zoti Lapa! Mirë erdhe. Mirë gjeta Zoti Lapa. Mirë erdhe Zoti Lapa. Po doni zini vendin tuaj. E kënaqësi gjithmonë t'ju kem jo vetëm unë, por dhe publiku, telespektatori, që, ose dashamirësit e Papare Night, që kam dëshirë të marrë një informacion ndryshe nga ajo që përcillet në për media. Kënaqësia është dhe imja sigurisht. Është faleminderit. Jeni mirë, edhe pse ju kemi parë nëpër shumë ekrane, jeni shumë i kërkuar. Faleminderit. Atëre, Zoti Lapa, situata, ku jemi? Arestimi ish presidentit Meta, po 29 tetori, vizita e von der Leyen, këto janë pra shkurtimisht këto. Faleminderit. Me keqardhje të them që unë do përgjigjem vetëm për dy pyetjet e para, se për të tretën që më drejtuat ju jam i ftuar edhe në një kanal tjetër, jam kontratë të rregullt. Po, e kuptova atë. Për misin që kemi bashkë. Po, faleminderit, e kuptova. Atëre për po, Ilir Metën. Arrestimi i ish presidentit e ish kryetarit, më thënë, thash, ka qenë një skenar i mirë organizuar nga Edi Rama. Qa thua? Po. Edi Rama. Për këtë jeni sigurt? Po, e dim, po e thua gjurë, pa të kje sigurt. Me një fjali bje që këtë jetë edhe fundi opozitës për zgjedhjet e 2025-ës. Po, shumë e drejtë, kësë ja për qarë arsye. Berisha në majtë dritares, kjo e po. E kuptova drejtë. Është si të ta them si një loj shau. Ashtu e? Në shau e kuptoni që po e ngre mbretin. Ska rëndësi ata të tjerë. Ushtarë të këta sa e bukur. Le të kesh çfarë dësh, që oficer kuaj kam marr. E drejtë, e drejtë. Mos zoti Lak. Pse? Po këtë përgjigje e kisha për në TVK Ushi. A do të thotë atje, po më s'ka gjë. Mi ka dërguar pyetje 3 ditë përpara. Lutem do ta presim këtë moment. Ka dërguar pyetje 3 ditë përpara. Po e kuptoj, mirë, je me kontratë me. Pra, pasigurisht. Pra arrestimi i
ish presidenti Ilir Meta ishte një sjellje flagrante, një sjellje keqe policisë. Minut tani sepse që ta bëjmë kështu interaktiv. Ai isha urënd ata. Dijogën. E shara e parë duhet të ka qenë rreth orës 13:27 minuta ose diçka e tillë 30:29 minuta. E dëgjuat aty? Po aty është dëgjuar e shara e parë. Sipas informacioneve tuaja. Pastaj ata janë marrë policët e kanë marrë zvarr dhe që nga ai moment nuk është dëgjuar më asnjë, domethënë vetëm pas firma, e kupton? Kur ai janë të bënte artiste, kupton? Çfarë thua më? Po edhe atë ju i keni nga informat burimet të sigurta ato. Sigurt. O kur e leshta o Peqin në fund, pastaj s'u mor vesh më se ti ka moment. Ka zgjedhur vendin se do të shkonte në burgun e Peqinit. Jo, jo, nëse aty u e futën në furgon dhe s'kishte nga Po e kuptova, po tani aty në qeli. Si, se ju do të keni burimet tuaja, besoj. Si mbas burimeve mi të mia. Po, të tua, saktë. Na i tregon këto, me fjalë, nuk besoj se ke kontratë me ndonjë ekran. Jo, jo, po, po mban një qëndrim dinjitos. Dinjitos, as diskutohet ashtu. Ka kërkuar të gjitha veglat që ka një palestër. Po, po, që të bëj shërbime, po. Irat këto, e kuptoj, shtangat, po, ato litarat që bën ato, si ko, po. Dhe bën zgjimin. Çuditërisht e bën orën 7:07 minuta fikse. Sa thua? Po. Po kthe shumë i saktë. Po. Dhe fillon ditën me hymnin e Celticut. Ma ekipi të futbollit, po. Futbolli. Këndon, akoma këndon për Celticun. Po, po. 30 minuta të para i bën vetëm tri çep, se unë si di këto termat e palesës. Streqim. Po, streqim. Streqim, po. Falo. A bën streqim, ato gjatë, shumë gjatë. Po, po, shumë bukur. Pasi mbaron këtë periudhë të shërbimit, fillon një të sharrë. 12:13 minuta. Po si le gjë pa thënë policisë edhe Altin Dumanit, e kupton? E ka të përditshme këtë me program. Bën një pauzë të vogël dhe pastaj këndon 7-8 këngë. Apo të po. Bile më bën përshtypje se në njëra shfik fare, o ju male të argjenta lumës ju se çmon. Jo, më falj. Male tona janë të larta. Ura tona të kristalta. Po që nga shumë interesant. Po që të rishtë është, që para dite thot jam vasilaci. A, pse i thonë ata, o i dimeta, jam vasilaci. Jam vasilaci, thot. Dhe mbas orës 2, që ditë rishtë, këthejt në vojë kush. Ashtu, ha? Që ndonë disa kengë, thashtë të bukura, po i pëkjen shumë ajo, në shkolle kuqe të Reluan, që është... Te kodre kuqe... E kodre kuqe, të kodre kuqe të Reluan. Eshtë ajo e vojë kushit. Vojë kushit. Brënda në Tiran, lule... Jo, jo, ma trove, ma fatë. Nëse, por më kërëme... Të lutëm dhe se... Po, e kuptova, po, si parashikoni zgjedhjet e 2025-ës? Kam mbaruar. Kam mbaruar. Shqipëria kthehet në Republikë Presidenciale. Çfarë thuam? Do më thënë, zgjedhjet e 2025, Edi Rama... Edi Rama e kthen Shqipërinë në Republikë Presidenciale. Po. Dhe vetë betë, mo... Qa? Këte e kam për një televizion tjetër. Ha, të kuptova, nuk e kështë për këtu. Po mirë, edhe për ta me publikun, sepse në fundit tush edhe interesi me i madhë, në momentin që jeni ju, unë ndjej interesin e publiku dhe... Po, po. Kush mund tjetë arestimi tjetër big i radhas, i fuqishë? Pa, patur frikë se mund të ndjej një sekret shtetëror. Po, e kuptoha, po. Tjetëri është... Po, po këte kam për ne njuzi, për ne... E kë... E mirë, nëse, s'ka i mbaje. Do më falësh... Zoti Lapa, ju si analiste jeni disa kështu të shquar. Kush është motivi që ju dhe heqjuve në profesionin tuaj? Në përgjithësi, unë dhe disa nga kolegët e mi kemi një motiv që na shtyn në këtë profesion. Dhe motivi im, pa patur se nxjerrnoj sekretet kolegëve, futja pordhës se diçka do mbetet. E kishe për një televizion tjetër. Tani, nga një shqit të... Sa është ora një kohë? Ora, në këto momente, është 9:35. Fix. Pa një zetë duhet jemë në. Serëzisht e ke... Qa pyetje kishe këta, se qa do filojmë? Jo. Erës tjetër. Erës tjetër, po, e kuptova. Falenderoj se që mos të ambashu, ta kesh për një ashtu tjetër. Po, po. Të falenderoj shumë, zotë i Lapa. Kishe kënajsi. Dhe jemi në momentin e falenderimit atyre që ne i quajmë miqve, kontribusit tanë që në mbështesin në ecurin e show tonë, Papare Night. Dhe një mik i çmuar dhe me vlera për mua është perandoria e biznesit shqiptar Agna Group me brendet e saj. Dhe në mënyrë të veçantë speciale duhet ndaj me ju një krenari shqiptare si që është Birra Elbar.
e cila ka fituar medaljen e artë në konkursin prestigjioz ndërkombëtar Mon Selection 2024 i organizuar këtë vit në Vienë, Austri. Ky çmim i rëndësishëm në arenën e industrisë ushqimore ju akordua birrës Elbar për cilësinë superiore, imazhin unik, paketimin dhe shijen unike të birrës, e cila u dallua mes qindra birrave pjesëmarrëse nga bar bota duke tërhequr vëmendjen e jurisë me karakteristikat e saj unike. Ky vlerësim për birrën shqiptare Elbar na bën të gjithëve krenar. Medalja e art jo vetëm konfirmon pozicionin e birrës Elbar si lider në industrinë e birrës në Shqipëri, por është dhe një krenari shqiptare të dashur miq, pasi Elbar konkuroi për krah qindra konkurrentëve nga gjithë bota dhe vlerësuar nga një juri ndërkombëtare. Bira Elbar, krenari shqiptare. Faleminderit. Dhe uj Glina, një jet me ju, 50 vjet me Glinën, shumë lëshmëri, shijesh dhe ngjyrash. Dhe makaronat Misko, makaronat më të shishme në tavolinën, në tryezën e çdo familje shqiptare. Faleminderit Agna Group, që mbështet Agrolakën dhe Papare Night. Në këtë pjesë do të trajtojmë një ngjarje të bukur për Tiranën, që ishte e natyrës ndërkombëtare, maratona e famshme. Morën pjesë rreth 4000 maratonist në gara të ndryshme, pra maratona gara gjatë 21 kilometra këto. Dhe emocionet dhe përjetimet që patën ata të mahnitur nga Tirana jon, se Tirana është e bukur, apo jo Telo? E bukur është e bukur. Dhe mes atyre u pyet edhe një maratonist. I tha, si të duk ta, kjo maraton? E bukur shumë, tha, qyteti i bukur, atmosferë e bukur, njerëz të ngrohtë, të dashur, të respektuar. Tha. Problemi gjithë është që nuk e kuptoja, në çdo drejtim duhet të shkoja që të vrapoja. Dhe ai e nisi të dielën vrapin, edhe në dark, me zi e gjetën, por më sakt, ne këtë e kemi regjistruar, është ekskluzive e Papare Night. Le të ndjekim maratonomakun italian. Që pticinero si e meni fenelino. No, no capisco. Voglio andare a madre. La lampa. Oggi luce. Oggi luce. Job di Cinero. Hez. Documentata. Poliziotto, per favore. Voglio andare a piazza Madre Teresa. Oh? Dov'è? Che zubira bios. Ah, deputala. Tu ci capitano il cretorti. Tu nuk bevesi pari diti. Hajde, karo italiano, hajde. Tu ka një jetë që se me veshti pari ditin, dhe të marrish vesh të esi erdhe me dur në gjepa, së të e pizë e vengë. Hajde, ta e be bifën kë shpia. Hec! Hajde, va fankulla! Hec! Oh! Po pensionet, pensionistët, disa ankesa të cilat më kanë dëshpëruar, që është e vërteta, se njeriu nuk jeton për të ngrënë në fund të fundit, as për ilaçe. Dhe patjetër duhet të punojmë pranë njerëzve që t'i motivojmë të rritin besimin që gjithmonë duke ardhur dhe pensionet do të bëhen, do të rriten, do kemi një jetë akoma më të kënaqshme. Biles shpreh kënaqësinë që jam shumë i sigurt që çao janë 80 vjeçar për shembull, pas 20 vjetësh mund ta kenë pensionin 600-700 euro. Pas 20 vjetësh. Pikërisht. Dhe le të ndjekim një çik patronazhistin, i cili shkon dhe motivon pensionistët, të cilët më falni, po shumë qaraman. Ndiqeni. Dhe shtjegë e radhe në duke 52. Ha, nuk del tash. E ka mendin e pensionet, po nuk na del morët. Po nuk na del morët. Po jam bëmi ti logarit. Unë marë 220, edhe 220 kaka, 460. Në zirëma ti. E bëmi logarit e të më dalë, e? Ma shvalë ma. Po si më s'klasë. Po dy kafe në ditë, hajë dua unë. Ashtu. Ashtu e të mërshme me pensionet. Po. Nuk bëhet fjalë fare, na kanë mytë krejt, na kanë mytë. Po pra. Leni kafet. Kafet, po. Unë shkaj në gomë, marë për ditë me vrapë. Pra për për jem të mos në gomë, me kap kafen, më lirë, se ma se nej mas ores nëm, vilon me i milik. O, në nëndë një minutë, jo, sa që, jo. Ma s'fëll, ma. Ja dy kafe unë, po një
kafe plaka e shkrete. Do, ajo një dy ditë det, po e do dhe ajo një kafe. Mirë, thot ma bëja shumë nga ajo e olluara se më bën keq për tensionin. Po 100.000, më thuati, duhen ujë dhe drita? Ashtu, ashtu. A, pra 100.000, duhen ushqime? Duhen. Po ilaçet mos i marrim ne? Na duhen. Po tensione, diabet, ta qartë pas, del. Nuk del. Pa nuk del ma. E, ja bet i logarin. Nuk del ma, qa logarie? Unë pa tam plata jeme, kupton e bon kafe, mi maj luke, kafe turke, po, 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 a më kupton? Qa e përgjin sa për të marrë njërë. Bravo, bej logarit ashtë. Qa logarit bëj? 100.000 lek bën drita uj. Po. Deputeti, 100.000 lek bën shurën muj. A kupton se ku ka arrit gjemja? Po sa po të thash, ma. 100 të thash, ashtë. A, pëse kështu e feve di, e? Kështu të thash. Papera, papera. Më falë, a njëve Berishën, nëmarë, a njëve Berishën që a thamër për pensionet? Jo. Nga katitet? Jo, jo. He, he, është kapacitet e. 500 euro në mujë pensionet. 500 euro. Pensioni, 500 euro. 500 euro pensioni, pra. Po, i mërë zbrite, që malë atje në majtë balkonit. Po, zbrite orë këtu me në. Kush, unë të zbres? Po, kush të zbres? Nuk marim vot ma brej me e këto. Vot? Një këtu dhe jena. Votën të harojnë, re. Ja, ja. Po jo, më pse, shnu qenë nga kjo, vetëm kur kanë aldin e votës dhe vinë atat qenë aldet me ne. Pa pra, njështu bëjnë. Po i kësë nga shkatruan ne pensionistve. Dise. Në lënë. Ven, ven se ke rraven ti. Pesën, e, këte keve nga bim, do fjo dyshi. A, e. Dyshi me tresh këtë. E nga bim. Si e një shok. A u lodhe? Shoku pra që fësieni. Falim njërës. Shoku të fësieni. Kalu. Mirë, si. Këna i fësi. Ju pashë që po luani të thash të këthej fratë këmbejmë në i fjallë edhe bashkë. Falim njërës. Shumë bukër e bërëne. Si këri qënë? Mirë, falim njërës. Shumë mirë jeni se ju shikoj si kokra e mollës jeni dhe më bëhet qefi kjenë t'ilë. Sepse kështu do t'jenë pensionistët dhe vitalit vëj. Edhe pak, edhe për pak, sa nuk u bët heroj punës socialiste. Ju, si një veteran i ndërtimit, keni kontribuar në çdo cep të dheut, duke ndërtuar kyre vepra të ndërtimit, deri në hidrocentrali e Fjerozës, Shoku Braqë, në qofë se nuk e një respekt për ju, Shoku Toto. Respekt, Toto, respekt. Sikur e kam dëgjua njërë këtë fjalimë, du. Por ti, zotri, unë kam qenë në minjerë 20 vjetë, ore. Ashtu. Ashtu është. Respekt për ju. E, pra 20 vjetë minatorë. Edhe me këto pensionet që kemi ne, qarë do bëmë si mas te? Mi bëndo të lokalizot rrët? Shoku të to, e dim shumë mirë se ku keni qënë, qëfar keni punuar. Minator dhe kujtoj shumë mirë se dy vitet e fundit ju kaluan në mirë mbajtje. Për letësi në punë. Sepse keni thyrë dorën. Mos nga pohem, është kështu? Well. Pa. Dhe duhet kuptuar se qëllimi i qeverisë është që shtresën e pensionistëve ta trajtoj. Vërtet, pak. Ngritja pensionit, por gjithmon e duke ju ngritur. E rëndësita këtë në engren. Por qëtar rriti për shtatë? Se shtatë në engren, nuk ka rëndësit. Dhe Sharova, në rriti dhe 7%, në morëm dhe 7.000 leka, mbi ato. Shoku Braqë që djali juaj është oficer policie të komisariat i shtatë? Ja, të shka ka duke teta. Në teta e? Pyot e mirë se të shtata është. Pjartë? Êshtë do? Po. Ndoshta që s'keme të, se pas tre ditësh ka testimin e gradave. Pas tre ditësh. Merë gradën në oficer, oficer. Shoku Braqë. A ishtë duhe, e? Po, urdhërësi këshë mua betin Shoku Toto, me qëfar mund të ndimoja? Unë thashtë të më benjë edhe njërë të logarin që thotë a zotë rote që ju delë, nuk në delë. Logaria e botës nuk bëhet, por unë të bëjë logarin, sepse duke kuftuar, nuk i bjetë lekut me topë. Të lutem, më thuaj sa drita dhe ujë pagoni në muaj? 100 ujë drita. 100 ujë drita? Po. Shumë. Po përse qëfar bënë ju? Lavazhë është këti mërë zëzotri? Më thaj, po me dritat. Po. Jo, s'ka nevoj. Kuzhina me këto një lambë dhe me atë, shumë bukur, ndryqon koridorin, ndryqon edhe banjën. Skepse të ndezësht, të vendosësht drita dhe banjën. Të lutem shumë, Shoku Toto, po ta ke shpitin e kursimit, pa tjetër që ke mundësit kursesh. Pa ja marë mërë më sërja, pa se a futë këtë desh. Unë në banjë është lejme me shakmak mërë. Nuk është të goja me një skriten. Bravo. Bravo, Shoku Braqë, jeni shumë inteligent. Kam respekt për ju. Respekt.
Një kile mish në muaj, sa për ti marrë erdhë pak? Shoku Toto, ju merrni 6 kile mish viç në muaj. Sa dhe ju më darë se par dje, plakajote, qoj në fur, një tavë, patate me mish. Ka par me këtë dëshë. Po, plakajeme, patate me mish. Urdhë? Plakajeme, a qoj gjo? Jo, plakajote nuk qoj, sepse ju par dje kishit imam balajdi. Vëzbite poshtë që vleve bukën. E kërton, pa daj duhet kursim. Dakord, e gjimishu. Po. Po nëjë frutë të lagim gojnë, e mi pleqë. Sa më pak, ju dini në moshë i keni, rezikoni diabetin. Sa më pak fruta, sa ta prekësh, sa ta prabosh, dhe kaqë. Ka shumë drejtë. Po, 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 shoku Toto. Ka shumë drejtë, po të amun. Me karar, zdo gjë, po shoku braqë. Se se banë si se bëj unë. Po dhe ti, qarmës. Unë. Sa fruta mërë ti ma? Unë. Shkënë dyqanë, pusë një kokë rëshë në dojë. E përëvoj. I mirë, du marrë një kile. Ja, më shëmut. Marë i darë, e përëvoj. Shumë. Marë një kokër mollë, e përëvoj. Shumë. Marova punë me dyqanë. Po. Të nesë me në shkoj i marë dyqanët marë. Të nesë me, mas të nesë me në shkoj. Të ditë u shkoj, jo ke një dyqanë. Se bëhështë të delisesh. Po. Të lëboja, më kuptonë. Për shemë, unë e kam shpinë ke balati me shigjeta. Sakt. Pa, i kamera të në kombinatit marë, të në dyqaneve, marova punë me ata, te shkam dalë në kino studio. O? Maroj punë dhe me kino studion, edhe, i bohem gati durësit. Por nuk i përtej punës e kam qatën. Ashtu është. Duhet, sa ma shumë me hecë, jam e lujtë dhe mila. Ashtu është, ashtu është. Pra ndaj nuk duhet të argjoni pakarar paratë. Ashtu më rëndësishme, jo së kemi pensione, partia, Kjeveria ka vendosë gjithmonë shdo dit duke dhe angritur vit për vit. Po, së bëjmë. Po. A ti putim gësherën do të hera, vedhe mbarojmë njëre mjë. Shoku Toto, unë humorin edhe satirin e përqejsh shumë, kuptojt sepse kam qenë instruktor i komitetit partisë në të po dhe u dhikja këtë punë. Por, du të kuptoni drejtë që ju me mua, Shoku Toto, Me sa di ju keni një vajzës në Amerikë, në Pensilvania, e cila ka një rogë të ardhura në vitë $96,000. Sakt, kurse ju, shoku braqë, keni dy djemë në Itali, të cilët ju dërgojnë në remitanca 400 euro në muaj, kurse ju, në pjësë, kur të regojnë një kaqë karaman me pensioni së delë, ku qoni $500 kjo dërgojnë vajza muaj për muaj, shoku Toto? Shoku Toto, shoku Brace, qartë? Qartë. Unë po ju shkruaj që jeni tanët, gjithësësi. Në i fute dole. Jo, akoma. Më falim, se ndoshta ju prisha dhe këtësi. Ja, mërë, të gali. Por, desha toshja shoku Toto dhe shoku Brace. Uftova shumë nga ju sotë, Dhe po ju them se, si që ka thënë shokuen verë... A zja mos va pa i gris bythën dhe ashtë në e ratë në kamarë. Shoku Toto, shokuen verë ka thënë, u i fle, hasë mi fle. Inkosisht ju bëjtë ditur se kjo takim, kjo bised, u registrua. Falim derit. Dhe pa u mërkohë, le të kalojmë në botën e showbizit. Që të gjithë pa tjetër që kërkojnë të informojnë Breziri, po se po, por është një mosh tjetër që ndryshe në këtë ju në sot me gjithë. Target group. Se shoqëria këshu është ndarë në target grupe. Në më thënë mosha, mosha. Dhe mosha të rinë nuk kuptojnë dhe nuk dinë shumë dhe pikërisht për këtë showbiz. Unë kaftuar një gazetare të shquar që ju e njifni, ajo ka kryuar emrin e vetë. Sepse prej kohësh ka qënë një drejtuese një emision të famshëm, Kuic, ka qënë në Alpazar, dhe e kemi sot në papare najt, ajo është Venera. Venera! Ajo, Venera! Ajo, Venera! Ajo, Venera!
Më falë, po, këmë pëse ngre... Ua, pëse se ke parë me lonit ti që janë ngre Ramës këshu? Si janë ngre Ramës? Ja, këmë, anë, o, të lutëm. Me, po, e, po. Wow, wow. Të pëlqen? Ua, shfar salo, sale, stë, ua, sale, jo salon. Sale, ua. Studio e bukur shumë. Shumë e këndë, bukur, mirë brënda, agon, mirë brëm agoni. E, di, që më mirë brënda, po. Si ke qenin, si ke qenin? Si ke qenin, jerë, qenin. A, unë, po, mirë, mirë. Më bëqë më qenin. Dhe jo, venera, se ka njërës që edhe nuk e kuptojnë mirë Shqipen. Po. Do flasësh, se ti vjen nga Amerika, apo jo? Do flasësh qik slowly, që të kuptojmë, i kupton? Se ti të më thoshe mirë mbrëma, më the mirë brënda, tani hajta kuptojmë. Jam shumë i lutur që të kam këtu. Dhe unë të uroj pa fund urinime, kërqit të shosho fantastik. Urime, jo urinime. Urime, për ty. Po, venera. Si që ke bërë si Roberto Cali. Kush? Roberto Cavalli, e kisha fjallës. Po, Roberto Cavalli. Po, sepse këta më thonë Roberto De Niros. Ti më thua Roberto Cavalli. A, moj, po, që kemi e si? Unë, mirë, me di, shumë mirë kam qenë, po nuk janë mirë i këta të tjerët. Pse që ka ndodhur? Ti se ke marrë veshti se që ka ndodhur? Jo, jo. Skandal, po të them? Skandal akoma? Po, që du të dalin? Skandal. A, skandal, po, më falë. Nuk në mjaftojnë arestimet e pelikanëve, politikanëve? Po, ta, pelikanët... Po, kanë arestuar dhe Botoskin, e kanë sekrestruar. Botoskin, Botoksin, Botoksin. A, Botoksin? Po! Si kanë arestuar Botoksin? E kanë sekrestruar. Si mund të arestuar Botoksin? Nëse se ke marrë veshti? Jo. Po, mua më vjen keqë për Botoksin. Më sepse aji nuk ka një avokado. Nuk ka një avokat, më falj, nuk ka një avokat. Nuk ka një avokat. Avokat ka vetëm këto... dardë dhe rrushat pjeshkat e Instagramit. Ajde, da pjeshkat e Instagramit. Vedëm ato. Ose, dhe kam dëgjuar shpeshkët të venera. Qa janë këto pjeshkat e Instagramit? Është një salat frutësh. Po, e diti si... E me ndote si do shkoj ekoja jo, ekonomia jon? Pse ndikon e ekonomik jo? Ua! Ua! Po, qa po të them? Qa se di unë këtë? Ua! Po, ne do nga ullin travestitët, investimet. Uaj, ta mamë, fjallës e rëzëve travestitët. Investimet, do ullin. Investimet, po pra. Do ullin, po, do ullin. Të thash, venera, ki kujtje se vjende nga Amerika dhe nga tronë dhe të folurën me ato Amerikanqen edhe, po. Mirë kjo, more, po do, nuk do ketë më mandatet të reja. Qa mandatet? Nuk do marrin deputet mandat. Po, që pun kanë deputet mandat? Po pëse deputetet përdojnë botoks? Ua, jo vetëm fermrat, por dhe meshkujt, edhe ata. Edhe uno? Po, po, edhe ti. Qa thua? Po, po, kam filluar tani, ata bëjnë i qik gjoksin i erë, po mirë gjoksin, po kam filluar dhe me zgjatimin e organizatës seksuale. Si organizatës seksuale, të se kuptoj? Se kuptoj ti organizatës seksuale? Jo. Të sketi organizatës seksuale? Organizatës seksuale unë? Po ti e mashko më rëkoni? Po dhe gërë t'ja më shku, po organizatë seksuale të shneon, qa është kjo organizatë seksuale? O, së më kuptom, unë po flasë Shqip. Po Shqip, po përpërnda po të organizatë seksuale, s'kisha të gjurë asë njerë, unë t'a një... Ja, këshu e themin e Amerikanët, organizatë seksuale. Aaaa, ndikon në zjatë, e kuptova. Po, dhe diqë, në qovë se është shteti, nuk merë masa për këto, ne do dojmë, do protestojmë. Do aprot se nuk ka, s'ka më. Edhe unë i bashkojmë, do i bashkojmë protestë. Po, do ikim atë të rruga Salës. Të Salës pse? Që të lirojmë të dy, edhe Botoskin edhe Salën. Ha, të thëmë lironi dy bë. Po, dy bë. Botoski, Sala. Ne vetjet, po, apse, dhe Botoskin, këshu të ta kërkojmë me dy gishta? Po, dy, bë, bë. Ashtu, e? Ka. Pa, shumë interesante. Këtë disa u knaqe, me kam për mua knajsi ishe. Pa fustan fare biles. Po, të vish, të thash. Këtu, këtë do të tregoj, do të tregoj. Kënajsi që të kisha. Do të tregoj shumë historira. Ka lovë të mi. I të mirë. Mirash, mirupafsim, mirupafsim. Dhe, këtë është një moment nga showpisi. Unë kam shumë dëshirë që të vemi qik të kë botaja nese dhe gjevojicës. Qfar bëjnë ata me ata emisionin Ju Fleta Nea. Se në mbytën mesajët, më dha, unë se guptoj. Po pëse po që për këshida aksijën, mund të shkruani në papare në ajta gronë laka, këthe dhe unë përgjigjës si të doni, po, kam dhe unë formimin tim. Dakord, ju doni nga Anea, atëre, do të ndjekim Ju Fleta Anea. Huh?
Si mund jetë ka që keqe, o zot. Po le që duke qenë fëtyr. E imaginoj do të ku ka qenë ere. O si mushke do këtë qenë. Dhe që është e lafazane. Lafazane që se ka shoqe. Kjo e di si po duron. Po plas. Unë nuk i plas. Më bëft, më kur ba një qeni, më bëft, si bret kose brekit. Ta ndaqë me buke të ka fshoj dorën, nga, më janë e zeza, thoi. A, pëse së të doli një hajrit. Në kur ka hapur dhe emision që bythe e kësa, e flasë vetë një. E lepë nga një soj, korqare poshtër. Je mërë s'ka, unë me buke ti me gurë. U prekë, fityre e kësaj, se i tashon, ke kjo në 99-ave. E se qka kjo për të qënë e të 99-ave. E se se të... Kështë disa e shënduar ka qënë ere. Mund të këtë patu, të më të bukur po në kokë. E si breshkë, si nagjo do këtë qënë. Ah, shti bëj që shtjetë vetëm që jetë se kësha qëruar. Zarë bëj dregjit. Kështë shkuar dhe ishte më lojshu dhe me atët të supermarketit. E në gjova që fole me ane, mos e lerë burnë. Ajo e rinë thamë mua, pëse merësh me lafe? O, po në ajo e spjezun se qa nuk përët në rëspjet, po qo pëse shpje bje lafe. Qo të ledhe pa buk me këtë surrat, me ja, me i breshk me gunga. Pëse di qëpa po më shantë? Se është si mulli? Bluam, vetëm të keqe bluam. Po mua më mërë të keqe në më mërë. Sme është dhe gjuar gjuzën fjale në korqë, dhe për ndere dignitet, sma aqen i shkopi. Ha, zoti më ndjeftë, po, se dorojdet me. Mori punë. Sot pas emisionit, do marë plaçka dhe ha, do ikin nga shpia. Rise, apun. Po, të hapë që se zure vend aty. E të nësa base, ligi gusel. Ha, më të bëfsh. Si jenë në Gjevojca, mirë, mir. Në shpjesh në Naneja. Po, ku do ve, ku do të aty e qapë? E, po, mirë. O, si e në nane. Mi si e në nane. Mirë. Mirë. A të sova dhe një shishë sheri brend. Se ti që e ke qep. Ja, është këmë shinduar të bëftë me më. O, në nane. Po bëhet nami për jashta. Jeni bërë super të famshme. Po super të famshme. Janë 7 vajzë aty që po rinë rratë se duan t'ju takojnë nga afër. Ashtu, e. Duan këshme telefon, duan t'ju takojnë nga afër. Ka të bëj shumë reklama. E, reklama, reklam, po, po nuk u përgjigje t'u japësh rrugë, nuk vlen reklama, po se kjo zonjë këtu që t'u japë përgjigje, t'u japë ndrejtim gjërave, se duan këshilla e t'i pësënje, po, ndë gjo reklamën. Ashtu është në nane, ke shumë, shumë të drejtë. Ashtu, rëfshë. O, në nane, urdhër, aman më të keqen, më si do vejkë i halë i imë, më se vëti që jam në sikletë më apë. Po mirë, me që që asë me këtë teatrin zjetë e kararë, me. O, të shkarar të gjejo në nane? Ai është i pashëm, është i sjellshëm, është i edukuar, kështë të tratë mira ti ka në nane. Ska kimi. Që ska? Nuk ka kimi. Jo, që o i cëndu. Po ska kimi, më mirë, sa më shpet jetë mundur ndau dhe. Ashtu, a? Po, po, pa kimi nuk shka. Po, ska kimi, po, biologjistë. Ka biologjisht në biologjia. Është mirë. O, në nane, kimi do të thotë që nuk në gjitim. Më kupton unë dhe ajë nuk kemi atë feeling nga të kimi. Nuk në gjitim në njërë tjetë. Kërë smerëvesh që ndrynë këtë, pse? Po se di me që shok kimi a prerë parë në gjojme. Që shok kimi? E në pëso ti që ke eksperienca? Kimi, ku të këtu? Do të thotë kur dy veta duen shumë. Na me na. Takohen me malë kur takohen. Për qafojnë, vëzgjeshin, duken, puthen, si i thonë. Në, në. Edhe me zipresin që, kur të takojmë, zjarë, zjarën të dy. Zjarë. Kjo që vetë kimi. Kjo është kimi, mashallah. Pa unë e dija lënë të vështirë, po që nga e mirë, pëse së thojti, ja që do të të keshë eksperienca, se ti e di vetë se që ke berë. Në gjëmë e më në këtu. Lëri kimirat e biologjirat. E burin në shtëpi, duhet e të ndi. Se to pjellë nesër, të marë fëmin, të të mbaj, të të ndimoj, të laj, e të kuros, ama, po të këtheu kurizin, se këshu janë burat, kalova lumin dhjef shakalin. A, e të për të bëma, në gjithë. Gjodë, gjodë. Po, këshu fix është Bilalim, të tëra i bën, or gatuan e kuros me fëmijet mere, të tëra i bën. Po mbaj, e me që
Po s'ka kimi o në nane. S'ka kimi. E, po s'ka kimi e pi duar. E, s'ka kimi. Kam dhe një tjetër ky është tashikosh me trup. Yll po të them yll ka dhe biznes kafeje lek ka të tëra i ka. Po mirë me kyqe po pranojeme. Po s'ka kimi, po thotë më, dëgjohet. Po s'ka kimi. Beqe gjelojisa, dhe ta përbër 7 e tërë dhe në fund bëj si të dishbe. Ja. Ne gjoja atë se t'jep këshila të vleshme kjo. Jepi hum hut, thotë. Kami në popi lali. S'ka kimi. S'ka kimi. S'ka kimi. S'ka kimi. Ah, ma vrija ti me gjyqe. Kam shumë respekt për ty. Po të ngelesh pa burg shtu, po njite për kimin. Me kimi, pa kimi, shikoj një dhe, ha, balosu. A, këtu si të të nëma, se nashi nuk është kimia që vendosë për njëri unë. Ha, to pjellë që të kresh familje. Ja, kështu. Një minutë se po bje telefoni. Alo. Alo, me në nane më flasë? Po, në nane, jam ordro të vëftë me ma kushjeti. Aman. Kushjeti o vëlla. Jam një zonjë, po të lutem më dëgjo se kam një hallë shumë të madhë. Kam dy ditë po shpisënde dhe ka shumë radhë, nuk mundem do të takoj. E po nashti marë. Radha është radhë, du bëftë me ma unë nuk kusë një rria këtë radhe. Se unë për regula, kur të bje radha, la fosë me men. Do vishtë më takosh, apo do të ma të shpresh në telefon. Po jo unë me zi të kapa në telefon, ta shprej dhe këtu, s'ka problem. Ehe, du bëftë me ja thuj me me stende, që aldi ke o vëllë. Në ane, kam një hallë shumë të madhë. He, me gjyke. Nuk t'ja bësh, maj. Po ç'ti bëj, ma? Është i mirë, sa ç'të të them, po? Të mbaje, po është i mirë, he? Po është pjanec, maj, në nane, ku ta qoj? Pjanec, he? Në mëgjes vetëm një ore gjenesëll, pasaj e ke si marinari në mes të detit. Më shkatroj, më shkatroj, nuk di si t'ja bëj. E ka burin në pjanec, sot, gjithë kohën. Ka kimi, thoj. Ne gjëme me këtu. Më thuaj. Ka kimi. Se duhet kimia pa tjetër? E, pa tjetër. Pa kimi, duhet këtë kimi, se ti se di që është kimia, du bëftë me ma. Kimia është që të puthe që të nduke që të kapesh për fustani, ti që është zvarë. Është kimi kjo. Po mirë, ja, ta pyes njërë nesër më gjesë dhe të them pasaj. A shu du bëftë me ma pyrë. Rofsh në nane. Po, s'ka kimi, mo e mbaj, flake, i dhe tutje. Po, ka, shtërëngoje dhe shtërëngoje fort. Shu du bëftë me ma. Falimderit shumë. Asgjë du bëftë me ma, ja. Që nga bëtë me këtë kimin edhe juve, që ju hangër që si ju ha. Ku e dja unë e shkreta që të martuash me dike duhet kesh kimi? Unë e shkreta që a martuar pas një lëndë fare. Një falënderim i veçantë shkon për kompaninë tona, lider në treg me produkte super të shijshme duke qenë gjithmonë simbol i cilësisë. Faleminderit tona që mbështet Paparenajt. E kemi thënë, cilësia ushqimit është parësore. Shëndeti mbi gjitha. E që të jetë shëndeti mbi gjitha përveç aktivitetit fizik, duhet patjetër të shoqërohet me një ushqim të shëndetshëm. Faleminderit tona. Dhe i veçantë në këtë ndërmjet do jetë një personazh që unë do të thras me pseudonimin që përdorim për atë, është një i dënuar, i cili po kryer më sakt, është duke kryer kohën e dënimit në një nga burgjet në Shqipëri, nuk po e thras me emrin e tij të vërtet, por me atë që e mbajnë si Nofk, është Don Mamalia. Dhe e ftoj atë në studion e Paparenajt, Don Mamalia. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit juve, faleminderit. Kënaqësi që pranuat ftesën, është me të vërtetë veçantë dhe speciale për arsyeën e thjeshtë se në përgjithësi nuk lejojnë që të dalin nga kampet e vuajtjes së dënimit, por ju e pranuat me një ftesë dhe unë kam kënaqësi që këtë bashkëvizitim të shkurtër ta ndajmë me publikun e Paparenajt. Faleminderit Don. Faleminderit shumë. Ishte një kënaqësi për mua që ju mëftuat këtu, që më dhatë këtë mundësi, edhe në jemi miqë, goni edhe... Miqë barë, ne... Nuk duha që të... Vetëm donë mund më të rasë, e shatë të tri... Mamalia, sa vjetin dënuar? Po, atëre,
me të mbledhur tre akuzat që më bën mua 15 vjet. Po, në mbledhje të tre. Po, mbledhën të tre akuzat atë. 15 vjet, ë? 15 vjet e qelirje. Po, mund na thuash akuzat, çfarë akuzash ishin? Po, çfarë akuzash ishin ata, domethënë? Bashpunim me grupet kriminale. Po. E, kishim këto korrupsion aktiv pasiv. Ishte fshehje këtyre deklarimit pasurisë. Jo, deklarimit pasurisë. Pe provave të provave timore, bla bla bla. Gjera budalliqe na këta e kuptona. Po, të pyes Don. Don, ju pretendoni se dënimi juaj është politik? E di si është puna gone. Jo. Unë jam më i fort se kur. Je i fort? U po të them edhe njerë më i fort se kur. Letë të idhen për pjetë ta na mëgjesi dhe e ndak. Ashtu, e? Po se të thonjë, burgu është për burra, po burgu është, të dhe thash, pse që nga ka që... Po mirë janë, nuk janë keqë, ata policët në respektojnë, të them drejtën. Po. Edhe ne i respektojmë se... Po, kuptojnë, është resti proke. Po pa tjetër. Po... Jemi a tre veta në qeli, qeli, po kemi qenë shokë edhe për para, u ishim jashtë. Po, qëfar profesionesh kanë... Deputetet të tërë. Deputet kanë qenë dhe ata? Por, e kemi qenë të tre deputetne, ata, po, madje, unë nuk kam qenë fare të kliste deputetve. Ishe mbrapa listë. Isha mbas liste, po, theva ersin e dole i parin listë. Nëse, do normale, do më tënë duke patë një leje speciale, kamera e papare najtë është futur pikrisht për të përcjell një ditë tuaj në qeli. Dhe faleminderit që ju bashkëpunuat me ne bashkë me dy kolegët e tjerë ish deputet dhe do të ndjekim ish deputetët në qeli. Për mendimin tim duhet e kisha ndarë burgu nga para burgimi. 4 ditë pa gjumë. Po unë jam? Vasil Aci. O dumë duman. Ti një janë. O palaco. Lumja ti më i korë që lule. Po, bravo. Ti ne pas shoqet e tua. Si trimi në balë usule ta pacin për jetë hua. He? Male tona më të larta, ujëra tona, më të kalpëra. Jo, ore, që nga e qudishën fare kjo, ore. Ore, është era e 10 brënda ditë sot që këndone recitonë. Para ditë e sot janë Vasilaci, pas ditë e sot janë Vojokushi. Që është kjo, ore? Dali edhe do qëtësohet, kur dali në gjyqë për ati. Po që ati bëjmë një që kemi këtë mbaruar i këtu. Se kur i thashën të pastronë dhe i atës dhe ishim burë kësot me. Ore, pastronë dhe i snajper i me këshu. Po tere. Po shkipësh aty. Po e çali dhe. Po çke me mua aty? Siç kam këtu. Ure, zotri, nxitoni more se kishim në orën 6 seancë plenare. Ore si bëni ju sikur ishit edhe ju të dy orë, duhet votoni me patjetër atë operacionin forca e ligjit. Ke. Votuam vetë operacionin forca e ligjit dhe angre vetë na ligjit. Po, të thua. Un i bie më të fortit. Nuk merrem me këto. I bie më të fortit. Më të fortit i radhë. Ju këtu e grushti prapë. Ore, po të bëjmë të tre vjetë që nga kanë ngelur, thuaj, hajtë të bëjmë, të bëjmë e shumë. Po që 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 s'na ka smuan pronat, po. Një tre vjetë që të bëjmë në. Po fiksë. Bilje vitin e fundit, të bëjmë këshu me ares shpia. Liri me kushtë. A shu është. Alo. E. Qavo ben. Ure të shko është i mara, qa mua beti bendi. Ka lek aty, o bëbe. I ka ty, ka pe tenderin pe fyti. I këtë themë, se vete i flasun aty. I ka, ajde. Falja be. Këtë falë nga shokët. Hajde mëse vëno shumë si më abjot. Qa? A, këta janë të mbaruare.
Vendë të presim një nga këta, të presim këta nga neve, ke park shuti. Dhe jam në një moment të falenderimi të veçanë. Në 20 vjetorin e saj, kam kënaqësinë të falenderoj Shoqërinë e Sigurimeve Alpsig për mbështetjen. Një kompani që dëm shpërblen në kohë rekord. Alpsig, pjesë e Kastrati Group. Faleminderit që më mbështet pa pare najtë. Me shumë seriozitet, këtë jemi transparent, për para publikut, asnjë kacidhe mos të shkoj dëm në favor të njerëzve të korruptuar, pra jo mollë dhe fiqe darda pra pashpine, të ndjekim tenderin e letrave jenike në Ministrinë e Superstrukturës. Këtë që ju lutem, mos... Zotnja e zotëri, shpallim sot tenderin për fitusin e letrës higjenike për institucionin ton për periudhën 8-or 2024 deri 8-or 2025. Si që shifni, ku janë letrat? Nuk kanë arë hala. Njoftar një lutem, sa ma shpet letrat? Përshëndetje. Përshëndetje. Më tha shefi? Po? Të fitoj më i miri. Falë që se nuk e pashtë, të fitoj ku? Më i miri. Ah, më i miri. Më i miri. Ah, më i miri, oke. Atëhere, si që shefni në vetë, këtu janë kampionet që kanë pru firmat. Po, edhe ju dhe zgjidhni të shtetë se kush do tjetë letra ma... e mirë, hezinike, për të rezistu në institucionin tonë. Kështu që kërkohet transparentës publike, të fitoj ma e mira, qartë, atëhere, pa humur kohën, thamë të fillojmë sa ma shpetë. Po, po. Fillojmë me firmën Urte Butë, po, se ti... Së me djerë je për provimin e verave. Atëherë urdhëro. Me përmasat e trupit që ke, besoj që do t'i përballosh me sukses. Po, po, po. Përpishu, përpishu e nënkom. Po, po. Nuk besoj se vënojsh. Kryetar, mendoj se duhet kemi kujdes në përzgjedhjen e tenderit, se pastaj do na akuzojnë për korrupsion, e do na thanë han mollë rrush pas shpinës, lutem. Duhet ka qenë kujdes, shahuti. Po ti. Nuk mund të bëjmë shaka këtu. Absolutisht. Tu bëhet fjalë për biznes shefit. Çka kujto ti? Prandaj po. Jo është papi lafi. Duhet sa më tepër saktësi. Unë... Po? Një sekund. E provova. Po? Unë them kjo urte e butë nota 7. Ashtu? Po, për mua e nota 7 i vë. Po, shumë mirë. Atëre, mund të përvësh këtë tjetërën? Këte? Përvoj e pa marak. Po? Po. Ke pak ma shumë punë, po si dhe qoftë i përbalote. Jo, jo, e, në kuptoj. Po, po, pa marak, pa marak. Shef, kam bindje se kjo është firmë shumë e fort, kjo është shumë konkurente në treg. Lamsi. Lamsi është shumë konkurente dhe besoj se ka dominuar tregun dhe mund fitoj dhe tenderin në institucionin tonë. Pa, këtë nuk jaldam në lencit atë punë, ta përvojë. Besoj se do dalë me sukses, kom shumë besim ka ai. Ha? Pa tjetër, pa tjetër. Kërtar. Urna. Erdi ministri. Ministri? Po, dhe po më pyse si po shkon puna me tenderin. Shumë mirë. Me qjerët në ministri, atëre, do t'i apesh këta dhe t'a përvoje? Po, në e penaj në i mene. Qëfe qërë dhe thotë? Po, po, po. Po jep të t'laskës edhe? Pa, shumë bukur. Po. Shumë bukur, e në këtë kjetërë. Po, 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 ja.
Ha, mo shef. Hajde, inshallah, na e përnë. Ja, si mos marshim, si mos marshim. Jemi shkuar Evropës, ore. Ashtu. E kuptoti, apo se kuptoti? Ashtu është. 1.100.000 lek trajtim me ushqimin çdo muaj që na jep kjo qeveri. Ashtu. Por ama kujdeset edhe për menderen ton. Ashtu. Bravo i qoftë kësaj qeverie. Bravo, bravo, bravo. E lumt, valla, e lumt. Kënë këto gjurë, ma kushtë vërdet këtu. Dalë të shikë? Këtë një. Mos, shef! Ka ka? Qënë kam pensionistët. Kam dalë protest për rritje në pensionëve. Ta një bërë, më shëni, bifën thuj. Hëtë. E hëtë, mërëmi në me atona. Ku e kemi halli na, ku të dalin ato? Mërvesh të e! Së ku këtë? Kryetar! Kërna? Ministri pëlqeu këta të kompanis. Oh, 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 oh! Ashtu? Po. Shumë bukur. Ullu. Atëhere, tenderi u mbëll me sukses. Tenderi u fitu nga kompania. Oh, oh, oh! Po. Ta shti vetëm për para. Kryetar, kjo është vetëm nga mrapa. Jo, jo. Kjo është nga mrapa. Ne, për para. Ha. Dhe është një hapje pak të ndryshe një pjeset paparenajt, jo më kotë, për asyjnë e thjeshtë se më përqenë shumë komoditeti, bukuria e kësaj tavoline speciale, e këtyre koltuqeve që japin një imazh të veçantë edhe shohut, ka marrë shumë mesazhe nga shumë miq të njohur, po edhe të panjohur për të përshien unike që ofron skenografia, por e mbështetur nga kjo lloj cilësie. Për këtë falënderimin special e kemi për mobileri Muça GGH, e cila bëri të mundur që paparë natë të ketë si pjesë të saj këtë lloj komoditeti dhe rehatie, por megjithatë është unike. Dhe duke falëruar mobilerin Muça GGH, ne ju ftojmë që gjithmonë të drejtoheni atje për cilësi, llojshmëri, pra gjen gjithçka që dëshiron. Dhe ndodhet në autostradën Tiranë-Durrës, kilometri 13. Faleminderit Muça GGH nga Paparenaj. Dhe nga ky pozicion duket vetja si pasha, ëh, mbret. Rruga do ofrojë dhe shumë gjëra të tjera, por kam kënaqësinë që të shkojmë tek bujtina Qeflia. Sepse ky turizmi ynë bëri që shumë njerëz të krijojnë iniciativa private, duke ndërtuar oda, bujtina, konak, të gjithë për turizëm. Kulaç, byrek, lakror. Prandaj dhe kam shijuar shumë kur më tha një, u tha kam nge unë të aty hy, bëj gjithë, po bëj si kur gatuaj në një dhe i sjellë prodhimet nga Tirana. Pa, bujtina Qeflia është e veçantë dhe më pëlqen shumë kjo treshja, zoni, fiqo dhe sureli. Liqeni dhe shijoni, dashurish. Fiqe, fiqerie, e kemi? Maldor. E ke që qami? Prap kap të këmoma? O, pa u me ndërën me mua, do një. Aha, me prate që, që ke? Se ke marveshti, që ka televizori, kanë arestuar voja kushin. Voja kushin, thotë. Gje pa miste momen. I dhe metët me kanë arestu. Mire, bon. Ju bëvë të mërë, ju bëvë. Dhe po të portë. Jë spaku të alaku, jë dumdumani, jë kënjë njënë. Një, e kapi dumdumani. E sa futë i qika të mërëne. Për jo, do një. Te liri mos më prekë mua mërëvesh, se nuk dërë dhe nuk më bajdot. Ashtu, e? Mos të prekë këdi i ti. Për ti që ki bëshu? Jë të hej stresin e? Kam stres. Ke stres? Kam stres edhe t'je di që shekeri t'ajk stresin edhe dhimbjen.
Oh. Mm. Kemi? Ku të dhem të për i dirin me? Eh? Pa mirë mi a bon. Njemi mund të a bon. Vodhe i mushi gjepat të tëtë. Hestëshi, putu mene, atyri. Doni, atyri. Për kokën e surallit si kemi punet me mua kështu. Oh? Mm. E që të bethoni? Të lirë mos nga smo. Ashtu, ha? Mm. Hapi fiqë aty, ha? Ha, dhe ne dirin. Ha, tu hi stresin, hi stresin. Shkiro. Po të rëndon ti ke po a unë? Për jam, jam. Po do na merë, urdhëro, qa do? Për jam, jam, po për them, shqy që he stresin me këte them unë, për nej. Na kishe bërë në një tepsi të të kishim hongër gjithë. Po ja do këputem në mesë dhe për ti unë, pak u japë turistëve. Are van një ka plotë. Ka plotë? Ose ma ka dhe portë të ngërtë morë. E ti sa duhet ty me luftu stresin e? Ja. Kjojnë e dy tepsi e s'dalin mi. Tregoti mo. Ja kështu apla, për latë e poshti për mua që fiqo a rrëmë. Unë anë al stresi. Pushmi, unë këm fërë shu e? Për rrëra hatë të shifi që më se fut këtë mo. E ke që flafin ti lëpë, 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 lëpë. Rrëtë shi, mjeri e kam bo, mund të e kam bo, se nuk, nuk rritë e rrëhatë. Ti që më thanë mo? Mm. Mora vesh të shina. Rrëja, rrëja, a bote. Jo, da, ma e ku se di shkreti, mos i bërmi qafë, di unë e shkreta se qa bërë në qelia, i shkreti. A ti qa pra mu për të nëna, ti mora vesh të gjona una. A ta mora vesh. Rri, rri, e ne i futet për titmen. O të ndumon, o të alak, o palaqë. Bësë i që më ndëro. Ame, më sa ne qatë. A ti kënë bërë gjërë përë, s'ka mund të. Jo, më sa ne qatë. Kimi? Nuk kanë ashtë të i liri. E se ti më po qatë e thotë. Përvdik plaka i me qanë të me zë. E se ti? Masane kënjotë. Ja futë në këngë. Ame? Këngë ti ka do, që shumë i do, këngë ti do. Se që ja bëne e mujo fora me 20 milionë. Zoni, të lutë mos ishtë të mëro faktet. Se do dali nëse në gjyqë këngën e bukrës Batjari, Batjari, gjallë për të mbari, ta gëzoj, Batjari, gjallë nga skapari. A, e, pa mi, këte ka bërë bukrë, këte, e di, e di. E, mëse mas këngës i di që bote? Aha. I fut të pompa. U gjenë. Me kë? Vete mi, me kë? A, Këm pra këtu, këtur. A, fisë këtur mi? Pësi? E? Të bërë të matra, të bërë të. Në kujtojë që ta një kurmin të këtu tëngëne, yrti matrës. Po i ke paralelen, më thoshte. Nja kjo. Në të paralelat lidhnim qënin. Një të kapur për paralele atje, e bërtiste, o fiqo dora jo, më shot të galica, më thosht e mua. E hipte në paralele, viu, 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 si nuk lodhej. Pastaj më thosht e mele celularin, më bëj fotografi, që hipte atje në majtë paraleles. Male tona janë të kaltra, ujra tona janë të larta. Male janë të larta, ujra janë të kaltra. E, nëse, ti mozë se mozë atje të da shmëndin në burg. Po që kemi, që kemi, hami aty, i kemi të keqin kështu, që ketimi, a i mushi gjepat e vetmi, ti të ribo brum halati, përrimi mëse qaj kaptinën të shti. Ma s'pol kështu përrimi. E në mona nuk gjakaj shumë se ti. A mona, mona u tregua për nesh, nga të preba që atje të asësht fajtor fare. Sa i, asë nuk e di sa bën një shishe uj, se ujqes me pjede, këtu ujqes me pinte. Unë në shishja ja hitje, po e me lere, mona u të regua ta mam, e sa bukur që u tha atyre, ju bëftë të matra shumë mirja bërhet. Ata dhe la faker atë që kishë nga ditë të lijin në kohë. Matër mi matër, matër faker tha. Matër. E. Matër. Matër mi. Po që është kjo motër fakëri? Gjënjë, po të gjënjë. Më duke të fekë, në gëmiste më duke të të fatë. Se për mua ka patur? Se di, pa sa mund. Hame, që për një? Hame, zemë nga babë, se erë dhe ti? A, shpirë të babë. Bebirë, bebirë. Ajde, ajde, ullë e shodë. Ajde, ajde këtu.
Hajde e ke baba ti, ullu këtu i herë. Ha, me shvirt, e vzut e diramëni, ja rujt e tleshte. E bebe, për zëti me shvirt e shtu i se, doktori ka me qenë, ka qenë dhe t'ka për t'ngelë herë, me revesht ajo. Ja ke për t'a pa që kena me i bo e diramës me datë 29 të tërë. Kri kriminelli! Jo, e? Jo kështu, e? Ka keni përqetit këtë rapë? Ka të shetit ka zogu, ane, dhe të futi ka bulevardi zogu, dhe në mëse të të kaloni ka zogu zibës. A të zogu në zibë të regoja në një teatre. E të shme matë është ti. Fut, e ti që këti futi, tonë me aty knoqu, me momën hi stresin. Zani, mos u talë me djali se për kokën tënë dhe ta futa pirunin më nësi. E në totalë. Ja kështu. Për në totalë. Kënjemi? Për që thonimi? Për nuk shif një bujtinin? Ato që katër javë që e kina hapë që kina fut kokër leku në trastet, për i një për një dërë qani halët e dy njënëse. Për këve kë haldu fjatë, kë. Kina mori atë fizioterapisten, kë ishte jo. Pa, e ne majtë për vete kë. Ma unë në dekët, e në ishte jo. Ciao. Ciao, ferrëre, hikue. Gjallirias. Për të të dojë qepi. Po si. E mali për rushinë? Bebe, që këtë të shirë, bebe, të lutim shumë, mës në bëj ironia këtu, të lutim, më rëvesht e bëjo. Ma të regojë qik, pëse ti kur ke qenë i ri, ka që i zëti, pes ke qenë me i zëti, e? Une? E? Pëjte qik më mëndate, pip. E? Në kuebleve këtë të ti, se shumë se kërë ka. Ka shumë. Qa se të më pojë? Ha, si që, po fiqe, ha, hi stresin, hi stresin. Hi që stresin. A të pëmë bëjti? Gëmë një të ku i glinë. Se u i glinës bënë shumë mirë se... E mështë për ndarë pak se... E, të heqë atë... Të bëftë mamaja... Për me mi... Për të kapi mamaja pak të mështë... Për nuk du me me se ishim atin protesti... Êshtë asude, po... Tër ishë mirë ose më se ngele... 10 muaj atë jetë ka ngele dhe ko ka kësu da... Që të bëj mi... Që të bëj... A u glinës më dhe... Ja, ke dhe om të bëftë. Faleminderit. Të ndrosh si bura, tje të ndrosh. Jemi në bërë një diktaturë ki. Në myti. Jo, nuk rjetë ma. Të qojmë në ti kënjë ashtetit kry, këtu do në avdesi dhe për bukë. Të prefem se nuk du me folësit këtuj, se kjo është socialisti që mendëm. Për di si jena bëmi mëme, jena bësi koqët e dashit që kënë sa ndekne. Për zotin nuk e dim që të bëhet me nejmin, si dim që të bëhet. Se di këti që të bëhet, e? Zdi gjo? Si di. E? Foti një të tre lukë ashtu. Po të regulloj e qikë së të makën. Bëmi. Ku do më bëjtë të mi, ha? Po mi mendim. A të shesim bëjtinën me mire që shpëtëjmë? Të shesim për? Po da lajeti? Eki. Po që nge gomarë që ke lëngjetë të teti. Po presë të bëjmë agroturizëm. Këtu ti më të regon të të shesim. Po që agroturizëm i thumi mëme, si me bëj agroturizëm. Duhen dele, duhen lëpë, a që më tepër dhe lëpa duhet jetë ratës hollandese. Ku me e gjetë në lëpën ratës hollandese, mi më me? Një me, një kuj ke. Ku me? Ka më hollandese të kërë. Për mua të ty, lëpë. Ka me, fiqe, pa fiqe. Hajde këtu zani, pa fiqe. Hajde këtu për kokën tënde. Dhe jemi në fundet të ndërëmjes sot me Papare Night, të dashur miq. Unë e përqej shumë pikturën, skulpturën nga këto artet figurative, por ajo që më tregj vëmendje gjithmonë në profesionin tim, mozaiku. Mozaikun e kam shijuar, sepse mendoj që një show kabaret, siç ka qenë Alpazari apo Papare Night, bukurinë e ka tek llojshmëria e gurve. Dhe një mozaik i tillë, pa tjetër që është i përqyshëm për publikun dhe të rësia e marrëdhënieve dhe e temave që ne rrokim përmjet humorit për të përduar të qeshurën, për të ndarë me ju, është shumë e rëndësishme. Me një dozë të qeshure, ju uroj një fundjavë të bukur, javë të mbarë dhe të mirëpafshim sërish. Të shtunën në tjetër si gjithmonë në televizionin kombëtar Vision Plus në Papare Night. Nga unë Agron Laka, natë mirë.